Të nderuar teleshikues, përshëndetje, do t'jemi bashkë në këtë edicion informativ këtu në Drita TV, pa humbur kohë ju njohim me zhvillimet e ditës. Viktima e djeshme në spitalin COVID-2 Shefqet Ndroqi ishte invalid pasi nuk e kishte njërë nga këmbët. Si pas informacioneve jo zyrtare, 52 vjeçari mund të jetë rënduar psikologjikisht. Nuk është bërë ende e ditur edhe nga ministria që pacienti të kishte sëmundje të tjera bashkëshoqëruese. Ngjarja e rënë ndodhi dje në orën 03:10. 52 vjeçari nga Tropoja ishte i shtruar prej një jave në spitalin Shefqet Ndroqi dhe po merrte mjekim pasi kishte rezultuar pozitiv me COVID-19. Pacienti i cili prej kohësh ishte i shtruar në spital quhej Preng Gjonaj me origjinë nga Tropoja e me banim në Tiranë. Ky është rasti i tretë i vetvrasjes së pacientëve me COVID-19. Hasan Mira, 65 vjeç, dhe Gjino Koça, 29 vjeç, i dhanë po ashtu fund jetës në këtë spital disa javë më parë. Vijon të jetë rënduar situata e COVID-19 në vëndin tonë. Ministria e Shëndetësis ka bërë me dies janë regjistruar 9 viktima dhe 321 rastet të reja pozitive në 24 orët e fundit. Dersa në 3 spitalet COVID po marrin trajtim 328 pacient, 12 janë në terapi intensive, ndërsa 5 pacient janë të intubuar. Vijon të rëndohet bilanci COVID-19 në vëndin tonë. Ministria e Shëndetësisë gjatë përditësimit të dhënave konfirmoi se 9 pacientë infektuar kanë ndëruar jetë në 24 orët e fundit, duke çuar numrin total të viktimave që prej fillimit të epidemisë në 527. Bëhet fjalë për një 44 vjeçar, një 70 vjeçar, 71 vjeçar, 78 vjeçar dhe dy qytetare 84 vjeçare nga Tirana, një 67 vjeçar nga Mallakastra, një 74 vjeçar dhe një 82 vjeçar nga Korça me sëmundje bashkëshoqëruese. Ndërkohë janë testuar 1446 persona të dyshuar të prekur dhe kanë rezultuar pozitiv bartës të virusit 321 qytetar. Rastet pozitive ditore kanë vijuar në këto bashki, 173 raste në Tiranë, 22 raste në Kavaj, nga 12 raste në Korçë po Gradec, 11 raste në Fier, 10 raste në Vlorë, 9 raste në Elbasan, nga 7 raste në Shkodër, Lushnjë, Gramsh, nga 6 raste në Durrës, Sarandë, nga 4 raste në Berat, Mat, Kuçov, nga 3 raste në Lezhë, Gjirokastër, Përmet, nga 2 raste në Kurbin, Kruj, Has, Mallakastër, Kamuz, Peqin, Kolonj dhe nga një rast në Puk, Mirdit, Delvin, Dipër. Ministria e Shëndetësisë ka njoftuar se në 3 spitalet COVID aktualisht po trajtohen 328 pacient, 12 janë në terapi intensive ndërsa 5 pacient janë të intubuar. Gjithashtu si pas Ministrisë së Shëndetësisë rezultojnë se në 24 orë janë shëruar 121 pacient nga virusi rrezikshëm, duke çuar në total numrin e të shëruarve deri më tani në 11367. Tashmë Shqipëria ka në total 21523 raste pozitive me COVID-19, ndërkohë që janë testuar 126692 persona të dyshuar në virusin SARS-CoV-2. Dersa sa i përket rasteve aktive, aktualisht Shqipëria ka 9629 raste të tilla. Është rënduar bilanci COVID-19 edhe në Kosovë. Në 24 orët e fundit janë regjistruar 9 viktima dhe 486 raste të reja pozitive, ndërkohë që raportohen dhe 30 pacientë të shëruar. Aktualisht Kosova numëron 4317 raste aktive me COVID-19. Kosova ka vijuar me trendin në rritje të shifrave të COVID-19. Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik bëri të ditur se gjatë 24 orëve të fundit ka ndëruar jetë 9 pacientë infektuar, duke çuar në total numrin e viktimave që prej fillimit të epidemisë në 697. Janë kryer 1374 testime për persona të dyshuar të prekur dhe kanë rezultuar pozitiv 486 raste të reja. Vatra më e nxehtë ka vijuar të mbetet komuna e Prishtinës ku në 24 orë ka regjistruar 165 raste të reja. Tashmë numri total i rasteve pozitive në Kosovë është 20655, ndërkohë që janë testuar 97148 persona të dyshimt në virusin
virusin SARS-CoV-2. Gjatë 24 orëve të fundit të raportohet gjithashtu se janë shëruar 30 pacient, duke çuar numrin total në të shëruarve deri më tani në 15.641, ndërsa numri rasteve aktive në Kosovë është aktualisht 4.317. Koronavirusi vijon të përhapet në Zvicër me ritme të shpejta. Në 72 orë, Zyra Federale e Shëndetit Publik raportoi se janë regjistruar 21.926 raste pozitive, nga 88.863 persona të testuar në virusin SARS-CoV-2. Ndërkohë janë konfirmuar 93 viktima të shkaktuar nga COVID-19, ndërsa në spitale janë shtruar për të marrë trajtime dhe 497 pacientë infektuar. Kështu Zvicra numëron në total që për fillimit e epidemisë 154.251 infekcione të COVID-19, ndërko që numri i vdekjeve në total ka arritur në 2037 viktima. Lisja e vitit të ri akademik online i ka gjetur studentët përpara Ministrisë së Arsimit, Rinisë dhe Sportit. Ata kanë vendosur që të ngrihen në protest pas vendimit për të zhvilluar mësimin online që Komiteti Ekspertëve njoftoi disa ditë më parë. Një nga kërkesat e studentëve është për gjysmimi tarifës vjetore të studimit, meqense mësimi do të zhvillohet online. Sakaq policia ka paralajmëruar studentët për shpërndarje në kuadër të ligjit anti-Covid. Për më shumë se 2 orë, qindra student kanë protestuar para Ministrisë Arsimit, Kryeministrisë dhe Ministrisë së Shëndetësisë. Këshillat studentore, pas disa thirrjeve që nuk janë dëgjuar, sot protestuan në tri fronte. Të parët dolën para Ministrisë Arsimit, më pas studentët me valizhe dhe libra u zhvendosën dhe i dhanë vëmendje një tubimi para zyrës së Kryeministrit Edi Rama, ndërkohë që një grup tjetër studentësh shkoi tek Ministria e Shëndetësisë, ku dhe depozituan kërkesat e tyre. Protesta mbyll pasi studentët u bashkuan tek Ministria e Arsimit dhe të trija grupet një zëri i kërkuan ministrisë të kthej përgjigje deri në mbrëmje për kërkesat e tyre. Në të kundërt, nesër protesta do të vijojë me pjesëmarrje më të madhe se dita e sotme. Protesta dyorëshe spikati me për pankartat e veçanta si ju jeni virusit, zbëhet fjalë për virus, por për kontroll nuk duam operacione online, apo edhe miq dhe mikesha bashkohuni në kafe dhe ndiqni mësimin online. Qindra të rinj nga Tirana dhe rrethe kërkuan sot për gjysmimin e tarifave të shkollimit, meqense mësimi ka kaluar online, po ashtu ata duan një paketë sociale për qirat, internetin, librat dhe kostot e jetesës. Studentët pretendojnë që prej karantinës së parë të muajit mars kanë qenë një nga shtresat më të dëmtuara të shoqërisë dhe se qeveria nuk ka menduar asnjë çast për ta për shkak të mungesës së mjeteve teknike. Ata shtojnë se mira student e patën të pamundur ta ndiqnin normalisht procesin mësimor online dhe mira të tjerë mbetën të papunë duke mos patur mundësi të paguajnë as qirat. Tashmë që me urdhër të Komitetit Teknik, konviktet janë të mbydhura e gjendja e tyre përkeqësohet, pasi detyrohen të kërkojnë shtëpi me qira. Për këtë arsye, me anë të protestës së sotme, të rit kërkojnë që qeveria t'u plotësojë kërkesat. Kryedemokrati Lulzim Basha dhe Kryeministri Edi Rama janë përplasur në distancë për situatën e COVID-19. Ishte Basha i pari që nisi lojën e reagimeve mes akuzave për qeverinë se ka humbur kontrollin mbi pandeminë. Përgjigja nuk mungoi nga Kryeministri Edi Rama, i cili tha se s'ndal dot as aleatin e tij kryemadhin që të ndal fushatën e përhapjes së Covid. Kaq ka mjaftuar që Basha dhe Rama të vijojnë replikat në distancë, duke sjellë reagime të njëpasnjëshme dhe ironi nga të dyja palët. Kryeministri i vendit Edi Rama dhe kryeopozitari Lulzim Basha janë përplasur në distancë ditën e sotme në lidhje me shtimin e numrit të infektuarve me COVID-19 dhe masat që janë marrë për pandeminë. Fillimisht ishte Basha ai që mande një statusi në rrjetet sociale, shkroi se vala e dytë ishte paralajmëruar dhe se qeveria duhet të kishte ndërmarrë masat për të patur një situatë qëndrueshme. Gjendja po përkeqësohet. Për shkak të Ramës, njerëzit presin me ditë për t'u testuar, nuk kanë lekë për ilaçe e dergjën të sëmurë në shtëpi. Shëndeti dhe pamundësitë ekonomike janë shqetësimi i çdo shqiptari sot, por në vend që të ja para për testimet, ilaçet dhe të pamundurit, Rama e ka mendjen tek sulmet politike, ndërkohë që vazhdon të paguajë miliona për inceneratorë dhe tenderat korruptiv. Edhe sa njerëz duhet të vdesin për fajin e Ramës? Kryeministri i vendit i ka kthyer përgjigje Kryedemokratit Basha në lidhje me akuzat për menaxhimin e situatës pandemike. Rama ka thënë se Basha është kputur pas Covidit si i mbytur i pas fijes së barit, ndërkohë që ka futur
në vade dhe kremadhin. A i ka shtuar se Basha nuk ndalon dot kremadhin në përhapjen e pandemis. Lulzim Basha është kapur pas Covidit si imbituri pas fies barit edhe pretendon se a i do t'a kishë ndalur valen e dytë, ndorkoj që nuk ndalon dot asalatën e ti në fushatën e saj për përhapjen e Covidit. Miru të shumon do t'po pse të gjithë një herësh, thosht e zhvjegu i shkret, shkruan kryeministri. Basha me anë të një tjetër postimi në Twitter u shpre se gjendja në vend për shkak të pandemis është duke u përkeqësuar dhe e gjitha për shkak të ramës, si pas ti, kryeministri e ka mendjen vetëm tek sulmet politike. Shto testimet, rimbursoj ilaçet për pacientët në shtëpi, shto kapacitetet mjekësore, ndal së vjedhuri dhe jepi lekët shqiptarve që sot ju duhen ndihmë dhe jo llafe. Sulmet politike dhe alianca e plerave nuk e mbulojnë dot dështimin tënd, asgjë nuk vlen më shumë se jeta e njerëzve. Kryeministri Rama me një tjetër reagim ka thënë se plerat nuk kthehen më në Tiranë, ashtu sikur se opozita nuk do të kthehet më në qeveri. Sipas lulzimit, plerat duhet të bëhen kapic në çdo rrugë të Tiranës që njerëzit mos preken nga Covidi edhe mund të kurohen. Jo lulzim, plerat nuk kthehen më në Tiranë, as opozita nuk kthehet më në qeveri, me lojën jepi votën Partisë Demokratike e merr Monikën Ilirin në tallavan e Bashkimit. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha zhvidoi një takim me studentët në qytetin Studenti pikërisht sot kur nisi dhe viti akademik 2020-2021 online. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka premtuar pagesën për stazhin e 10.000 studentëve në vit. Me ardhjen e Partisë Demokratike në pushtet, Basha tha se studentët do të marrin 30.000 lekë çdo muaj para se të fillojnë një punë në profesionin e tyre. Gjatë bashkëbisedimit me studentët në qytetin Studenti, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha e cilësoi proces fiktiv zgjedhjet në universitet, të cilët tha ai Partia Demokratike nuk një. Mëtej, kryedemokrati tha se autonomia universiteteve do t'jetë garantuar me Partinë Demokratike në pushtet. Që të ndodhin që këto politika të ndiqen, ata që përfaqësojnë ju, ata që drejtojnë, duhet kenë besimin tuaj. Dhe unë ju garantoj që ditën e parë në pushtet, Partia Demokratike dhe Qeveria Re do të mundësojnë që zëri i gjithë studentëve dhe i gjithë pedagogëve të dëgjohet dhe drejtuesit të kenë besimin e gjithë studentëve dhe gjithë pedagogëve. Pjesë tjetër, universitetet do të kenë autonominë e tyre dhe në këtë autonomi do të vendosin pedagogët, do të vendosin studentët dhe natyrisht për përkrahjen që do të marrin nga buxheti i shtetit do të vendos rezultati i çdo universiteti. Basha u premtoi studentëve se gjysma e fondit të paketës për universitetin për të paguar stazhin e 10.000 studentëve çdo vit do të paguhet nga qeveria. Ju përmenda çështjen e tarifave që ka qenë dhe një nga problemet kryesore të lëvizjes së 2018-s. Ne do të investojmë që studentët shqiptarë, njësoj si studentët e tyre, si shokët e tyre në Europë, të kenë mundësinë të bëjnë praktik, të shkojnë pra një kohë po kaq të gjatë sa që haxhojnë në auditore, të haxhojnë në praktikën mësimore, dhe të kenë 10.000 për tyre çdo vit të kenë një stazh të paguar nga shteti, të paguar nga buxheti i shtetit. Ky është prioriteti i tyre. Të paguar me 30.000 lekë të reja, 300.000 lekë të vjetra për stazhin për një vit, mënyrë që të ndërtojë një urë nga universiteti tek praktika punës. Basha akuzoi qeverinë për keq menaxhimin e situatës me pandemi, ndërsa shtoi se qytetarët po marrin kredi për të blerë ilaçet. Qeveria ka të gjitha mundësitë të blejë pajisje mbrojtëse për gjithë personelin shëndetësor. Bëhen afërsisht 20 apo 22.000 mjek dhe infermierë së bashku, duke përfshirë edhe stazhierët. Radhë parë ti mbroj, radhë dytë ti stimuloj për punën e rëndë që bëjnë tani në kushtet e pandemisë dhe ti vër të gjithë në betejë kundër Covidit. E dyta që duhet bëj është paguaj ilaçet për ata që kurohen në shtëpi, sepse është e pamundur, ndryshe është e pamundur. Sot më kanë ardhur mesazhe të njerëzve që kanë marrë kredi për të paguar ilaçet. Edhe sot gjatë gjithë paraditës këtë njëjtën gjë kam kërkuar. Ti lën llafet boshe, ta lën propagandën, ti lën sulmet politike, do ketë kohë edhe për ato. Nuk është momenti sot për të bërë fushatë elektorale me mjerimin dhe shëndetin e shqiptarëve. Jo spitalet publike që janë kolaps, po sot edhe shumica dërmuese e klinikave private janë kolaps për shkak të fluksit të rritur. Kur ju lahet pagonin, të paguanit konviktin, paguanit shpinë, paguanit shpenzimet shtesë dhe pastaj u kujtua 3 ditë përpara për t'ju thënë jo nuk ka, do ta anulloj, anullim loje. Kjo është papërgjegjshmëri. Në planin ton ne jo vetëm do të mundsojmë
që studentët e gjithë degëve, në veçanti studentët e mjekësisë, të kenë stazhe të paguara pune, sepse kemi arritur në nivelin më të keq, 1.2 mjek, që është niveli më i urët që ka pasë Shqipëria ndonjëherë. Dhe në këtë mënyrë do t'ju stimulojmë, po kështu me rritjen e pagave për mjekët dhe infermierët, rritjen reale, jo elektorale. Se rritja elektorale para zgjedhjeve dy herë radhazi e ka hapur thesin dhe e keni parë që asnjë premtim s'ka mbajtur. Lideri i opozitës u shprendër të tjera se situata e pandemisë është keq menaxhuar, duke shtuar se kryeministri Edi Rama ka treguar pa përgjegjshmëri ndaj studentëve. Madje para dy ditësh kishte ditëlindje animat. E nuk ka gjë më të dhimbshme se sa mos të kesh mundësinë ta urosh së afërmi. Por e bëj për t'i ruajtur ata. Dhe kështu duhet bëjmë të gjithë. Në veçanti ato familjet, ata njerëz cilët realisht nuk kanë asnjë mundësi për të përballur pastaj me koston e ilaçeve e me gjithë këqijat që vijnë pas kësaj. Kur një qeveri e ka lënë detyrën, kur një kryeministri ka braktisur edhe ata që rrezikojnë jetën e tyre, imagjinoni se ç'bën me ju. Ka treguar një mungesë totale pandeshmërie, arrogance. Sepse ju gjithë keni bërë shpenzime para se të fillonte viti shkollor. Ndërkohë që mund të kishin marrë masat se kjo situatë dihej. Kjo situatë dihe dhe duhet ishë marrë masat mënyrë tilë që në ratë parë ju mos të kryenit shpenzimet pa nevojshme në këtë kohë, se këto para dalin nga xhepat tuaj dhe të prindërve tuaj. Këto shpenzime mos të ishin bërë e të rëndonin buxhetin e familjeve tuaja, dhe së dytit ishin marrë masa që mos i mdhëni si në çdo vend tjetër të rajonit, se nuk po pretendoj të Europës e të Amerikës, të mos ndëpritej, dhe për këtë kemi kërkuar prej 5 javësh infrastrukturën që do të mundësonte mësimin online. Takimi i Bashës vjen një ditë kur duhet të nisë viti i ri akademik, po për shkak të shtimit të rasteve me COVID-19, Komiteti Teknik i Ekspertëve vendosi të mbyllte auditorit e universiteteve duke rehapur rrugë edhe njëherë mësimit online, ndërsa vetë studentët protestuan sot për para Ministrisë Arsimit, pikërisht për të kundërshtuar mësimin online dhe mbylljen e universiteteve. Ministra Evis Kushi ka reaguar për fillimin e vitit të ri akademik online universitete. Ministra Arsimit thot se për të nuk është as pak e këndshme që të uroj vitin e ri akademik me auditor e bosh, por e cilëson këtë si një sakrificë të të gjithve. Ajo thot se këto rrethanas mund të shmangen teksa shton se dhe vendimi nga Komiteti Ekspertëve nuk ishte as pak i lehtë. Ministre Arsimit Evis Kushi është përgjigjur kërkesave të studentëve nga ceremonia e hapjes Universitetit të Forcave të Armatosura. Kushi ka thënë se një vendim i tillë nuk ka qenë fare i lehtë, por ka qenë të detyruar për shkak të dinamikës së pandemisë. Studentët sa kaq protestuan kundër zhvillimit të mësimit online përpara Ministrisë Arsimit. Ky fillim viti akademik është padyshim tejet i pazakont. Është sfidues si asnjë vit tjetër më parë. Për shkak të rrethanave të imponuara nga paqartësitë e pandemisë së COVID-19 në të gjithë globin. Dhe nuk është as pak e këndshme për mua sot që të uroj vitin e ri akademik me auditore të zbrazura. Por kjo është një sakrificë që duhet ta bëjmë të gjithë për të mirën e përbashkët. Janë rrethana të cilat nuk mund t'i shmangim, por vetëm duhet t'i përballojmë me sa më shumë qetësi, vendosmëri dhe kurajo. Jam plotësisht e vetëdijshme për vështirësitë që kemi përpara. Por personalisht, sfidat aktuale i shikoj jo vetëm si pengesa, që duhen adresuar shpejt dhe në mënyrë eficiente me mundësitë tona, por dhe si ura që na orientojnë drejt hapësirave të reja që kanë në fokus forcimin e kapaciteteve të çdo hallke të shoqërisë sonë. Mendoj që kjo është e vetmja mënyrë për t'ja dalë, gjithmonë me sukses në përballimin dhe parandalimin edhe në të ardhmen, të pasojave që mund të na vinë nga të panjohura të mëdha, siç është dhe COVID-19. Vendimi i Komitetit të Ekspertëve, që të paktën për muajin e parë, mësimi të zhvillohet në distancë, nuk është as pak i lehtë, por është i imponuar nga dinamika e pandemisë, në mënyrë që të parandalohet për hapja e mëtejshme e koronavirusit.
Ambasadori i Bashkimit Europian Luigi Soreca i ka drejtuar një mesazh palëve politike në Shqipëri përpara konferencës së parë ndërqeveritare. Ajo ka bërë thirrje që të gjejnë konsensus politik në një kohë kur Shqipëria është shumë afër përmbushjes së kushteve të kërkuara nga Bashkimi Europian. Soreca e vë theksin tek bashkëpunimi me spaleve për të çuar përpara vendin drejt integrimit europian. Ambasadori Bashkimit Europian në Shqipëri Luigi Soreca nëpërmjet një deklarate të postuar në rrjetet sociale është shprehur se Shqipëria ka bërë hapa para sa i takon procesit të integrimit dhe plotësimit të kushteve për antarësimin në Bashkimin Europian. Ai shton se po ashtu, edhe institucionet e pavarura duhet të japin rezultatin pasi mbi 90% e shqiptarve duan integrimin europian në Bashkimin Europian të vendit të tyre. Shqipëria vazhdon që të bëjë përparim dhe marsin e kaluar bëri një hap të madh më pranë Bashkimit Europian kur Këshilli vendosi të hap negociatat e pranimit. Tani Shqipëria është afër përmbushjes së kushteve të kërkuara. Në këto moment kritik, të gjitha palët politike duhet të investojnë në ndërtimin e një konsensusi të domosdoshëm politik dhe për gjitha institucionet e pavarura duhet të japin rezultatet e nevojshme për të ndjekur objektivin e përgjithshëm që ata ndajnë të integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Kjo është ajo që dëshirojnë më shumë se 90% e popullit shqiptar, shkruan Soreca në postimin e tij. Kjo deklaratë e Sorecës vjen një ditë pasi Holanda i vendosi veton Shqipërisë për të rezën e parë ndërqeveritare, duke e shputur atë nga Maqedonia e Veriut. Kreu i grupit të Partisë Socialiste ta Holand Balla në përfundim të mbledhjes ka reaguar në lidhje me lajmet që kanë qarkulluar në media ku thuhej se Holanda ka vendosur të blokoj Shqipërinë për negociatat. Balla tha se Shqipëria i ka përmbushur kriterit për zhvidimin e konferencës së parë, duke theksuar se nga parlamenti holandez kanë marrë vlerësime për përmbushjen e parakushteve të paktën deri në këto momente. Kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste ta Holand Balla në një dalje për mediat pas mbledhjes së shtabit të punës ka reaguar për vendimin e parlamentit holandez në negociatat e Shqipërisë. Balla ka thënë se një vendim zyrtar për këtë çështje vjen vetëm nga Komisioni Evropian, ndërkohë që ka shtuar se Shqipëria i ka përmbushur kushtet. Presidenca Gjermane, e cila përfundon në 31 dhjetor të këtij viti, ka në objektivat e veta mbajtjen e konferencave të parë ndërqeveritare me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Por sa i përket vlerësimit se Shqipëria i ka plotësuar detyrat e veta apo jo, vlerësimi vetëm zyrtar është vlerësimi i Komisionit Evropian, i cili paguhet nga taksa paguesit evropian për të bërë vlerësimin korrekt, fotografimin korrekt të pritshmërive dhe të përmbushjes së parakushteve që vendet sikurse Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut kanë pasur nga Këshilli Evropian 25 marsit deri në fillim të tetorit në funksion të atyre detyrave. Dhe Komisioni Evropian, sikurse të gjithë jeni ndjeni, ka vlerësuar se Shqipëria i ka përmbushur parakushtet për mbajtjen e konferencës së parë ndërqeveritare. Kam pasur bashkë me kolegë të tjerë deputet shqiptar dhe përfaqësues qeverisë një videokonferencë javën e kaluar me parlamentin holandez, specifikisht me komitetin për çështjet europiane në këtë parlament, ku edhe nga kolegët që morën fjalën nga ana e parlamentit holandez kemi marrë vlerësimet për arritjen ose përmbushjen e disa parakushteve deri në momentin që flasim. Kreu i grupit parlamentar ta Holand Balla është pyetur për vetvrasjen e ndodhur në spitalin Shefqet Ndroj që i përdorur për pacientët infektuar me COVID-19. Balla ka thënë se një ngjarje të tillë ka ndodhur edhe në vende të tjera, ndërkohë që ka bërë thirrje opozitës mos të përdori situatën pandemike për politik. Është përgjigja e thjeshtë e vetme që mund t'jepet. Ajo që mua më vjen keq është përpjekja e katër politikanëve skeqës, cilët sot janë bashkë dhe në sytë e shqiptarëve dhe nga Berisha tek Meta, nga Luli tek Monika, të cilët mundohen të përdorin fatkeqësinë për llumin e tyre politikanëve. Ish deputeti demokrate Nkeleda Libea reagon pas vendimit të Holandës për të shprehur skeptike për hapjen e negociatave të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Teksa publikon një video me deklarata të kryeministrit Edi Rama për negociatat, Libea shkruan në Facebook se për këtë qeveri do të flasë gjithë bota mbar.
Ish deputeti Partis Demokratike Nkele Dalibea i reagon pas jo së radhës që Holanda i tha hapjes e negociatave me Shqiprin. Për mes një video postimi në rjetin social Facebook, Alibea i shprehet se qeveria Rama, e cila ka bërë vetëm hapa pas sa i përket integrimit në Bashkimin Evropian, do të jetë rast studimi për të gjithë botën. Turp e faqa e zez për këtë qeveri do flasë gjithë bota mbar, do e studiojnë politologët, juristët, historianët si qeveria e dështimit, korrupsionit, si qeveria e që bëri vetëm hapa pas për integrimin në Bashkimin Evropian. Mos besom as një fjalë nga mashtrimet me karrige pushteti. Ministria e Brendshme publikoi sipas përcaktimeve ligjore ekstraktin e dytë të listave zgjedhore për zgjedhjet në Kuvendin e Shqipërisë të datës 25 prill 2021. Ekstrati i parë i përbërësve zgjedhorë u publikua në 5 tetor 2020. Duke nisur nga data 4 nëntor 2020, Dritoria e Përgjithshme e Gjendjes Civile do të nisë verifikimet për publikimin listave të dyta të zgjedhësve. Ministria e Brendshme ka publikuar sot sipas përcaktimeve ligjore ekstraktin e dytë të listave zgjedhore për zgjedhjet për Kuvendin e Shqipërisë të datës 25 prill 2021. Ekstrakti i parë i përbërësve zgjedhor u publikua me 5 tetor 2020. Zyrat e gjendjes civile në bashki apo njësi administrative kanë detyrimin ligjor të printojnë ekstraktin e dytë të përbërësve zgjedhor sipas vendbanimit dhe qendrave të votimit në jurisdiksionin e tyre territorial. Ky ekstrakt, si edhe i pari, firmoset nga kryetari bashkisë dhe publikohet në ambientet e bashkive, njësive administrative, në vendet me hyrje të lirë të aksesueshme për publikun, ku çdo kush mund të verifikojë emrin në listë. Duke nisur nga data 4 nëntor 2020, Drejtoria e Përgjithshme e Gjendjes Civile do të nisë verifikimin për publikimin e listave të dyta të zgjedhjeve. Ministria e Brendshme thekson se procesi i hartimit të listës së zgjedhësve kryhet në mbikëqyrjen e auditëve teknicien të KQZ-s me akses të plotë në çdo etapë të këtij procesi. Çdo qytetar mundet të verifikojë dhe online emrin në listë zgjedhore përmes portalit qeveritar eAlbania. Për çdo parqërcësi ose problem që lidhet me listën zgjedhore, ftohen qytetarët që të kontaktojnë me zyrat e gjendjes civile përkatëse ose të drejtohen në adresën zyrtare të Ministrisë së Brendshme. Ambasada amerikane ka treguar qarta si mbështetjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për të gjithë gazetarët dhe njerëzit e medias duke theksuar se ato nuk duhet të sulmohen. Përmes një postimi në rrjetet sociale Facebook, ambasada citon fjalët e ambasadores amerikane Yuri Kim. Shtetet e Bashkuara të Amerikës mbështesin rolin jetik të gazetarëve në gjithë botën, përfshirë Shqipërinë. Ata janë burimi i llogaridhënies dhe informacionit. Ata janë thelpsor për demokracitë. Ata nuk duhet të sulmohen apo të kërcënohen sepse bëjnë pyetje të vështira dhe tregojnë faktet. ...468 qytetarë janë gjobitur me 3.000 lekë secili në 24 orët e fundit pasi janë konstatuar pa maska të mbrojtëse. Policia e shtetit gjithashtu raportoi se janë dyshkuar dhe 20 lokale me nga 1 milion secili pasi kishin thyer aktin normativ duke vënë muzikë pas orës 20:00. Policia e shtetit ka vijuar kontrollet në gjithë vendin për të monitoruar masat anti-Covid të vendosura nga qeveria së fundmi. Kështu si rezultati i kontrolleve në 24 orë raportohet se si janë gjobitur me masë administrative 3000 lekë secili 468 qytetar për mos vendosje të maskës mbrojtëse. Gjithashtu gjatë kontrolleve shërbimet e policisë kanë konstatuar 20 lokale në ambientet e të cilëve kishte muzikë pas orës 20:00 dhe nuk respektoheshin protokollet e sigurisë që kanë si qëllim parandalimin e përhapjes së COVID-19. Secili prej administratorëve të këtyre lokaleve janë dëshkuar me masën administrative 1 milion lekë secili. Gjithashtu janë shoqëruar në ambientin e policisë në gjithë vendin 9 shtetas që nuk kanë planuar t'i tregojnë punonjësve të policisë dokumentin e identifikimit apo nuk e kanë patur atë me vete, të cilët pasi kanë paraqitur dokumentin janë dëshkuar me masën administrative 3000 lekë dhe më pas janë lënë të lirë. Operacioni i forca e ligjit është ndalur sërish në qytetin e Vlorës, aty ku i ka dërguar formularet e vetë deklarimit 3 ish të dënuarve për vrasje. Sipas OFL-s, këto subjekte kanë 48 orë kohë për t'u përgjigjur të gjitha pyetjeve
Dersa ato do t'i dërgohen më pas pakot. Viron Ramohitoj, banues dhe Vlori dënuar për veprën penale vrasje me paramendim. Altin Skëndaj, banues në Vlori dënuar për veprën penale vrasje me paramendim e kryer në bashkëpunim. Gëzim Emeti, banues në Vlori dënuar për veprën penale vrasje në rrethanat e tjera cilësuese. Këta individ si subjekt i ligjit special duhet u përgjigjet me shkrim brenda 48 orësh. Të gjitha pyetjeve të OFL-s dhe më pas përgjigjet e marra do t'i dërgohen SPAK-ut për veprime të mëdhenjshme. Eci me të tjera informacione. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi ka komentuar dialogun Kosovë-Serbi duke i kritikuar në stadin që po zhvillohet. Thaçi ka theksuar se në mënyrën që po zhvillohet dialogu është i dështuar. Madje i thotë se dialogu do të ketë kuptim vetëm në rast se hidhet në tryezë njohja reciproke. Komente të ngjashme ka bën dhe kreu i lidhjes demokratike të Kosovës Isa Mustafa, i cili ka thënë se dialogu po e humb kuptimin. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi ka deklaruar se dialogu Kosovë-Serbi ka kuptim vetëm nëse diskutohet njohja reciproke. Në të kundërtën, ai thotë se dialogu është i dështuar. Thaçi tha se dialogu është i dështuar edhe në favor të Serbisë, nëse në tavolin nuk diskutohet njohja reciproke. E kam theksuar dhe më herët, ky dialog ka vetëm një kuptim nëse propozimi për njohje reciproke hidhet në tavolin. Përndryshe, është kreti pa kuptimt, kreti pa nevojshëm dhe është i dështuar dhe në favor të Serbisë. Si i tillë si po zhvillohet, deklaroi Thaçi. Dialogu Kosovë-Serbi ka nisur pas ngjetjeve që kishte bërë Serbia duke kërkuar sërish diskutim për asociacionin e komuna me shumicë serbe në Kosovë. Kryeministri i Kosovës Abdullah Hoti ka deklaruar vazhdimisht se asociacioni është temë mbyllur. Ndërkohë, kjo formë dialogu të ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian nuk më i pëlqen as kreut të LDK-s Isa Mustafës. Me sjelljet e Serbisë në njëra anë dhe të BE-s në anën tjetër, dialogu po humb kuptimin. Sa po rrjedh koha, ai më shumë po shndërrohet në instrument të Serbisë për të bler kohë për t'i vënë në arrest krimet e saj, ka shkruar Mustafa në Facebook. Do të ecim me të tjera informacione, do të vijojmë me lajmet nga bota. Orë pasore, shtetet por rivendosin kufizimin për të vënë në kontroll një val të re infeksionesh të COVID-19. Gjermani, Belgjik, Portugali, Greqi dhe Austri fillojnë izolimet e pjeshme gjatë ditës së sotme, ndërkohë që paralajmërohen masa të reja edhe në Itali. Në masa të reja parashikohet ndalimi lëvizjeve pas orës 21:00. Mbyllja e bareve dhe restoranteve në zonat e konsideruara të kuqe, mbyllja muzeve dhe lëvizjeve mes rajoneve. Rrugët e boshatisura të cilët mbizotrojnë në të gjitha qytetet europiane nuk duken tanime të largëta, kur një pjesë e madhe e shteteve kanë rikthyer kufizimet. Duke nisur nga sot, Gjermania futet në izolim të pjesëm për të frenuar përhapjen e COVID-19. Shkollat dhe kopshtet do të qëndrojnë të hapura, por restorantet, barë dhe disa dyqane mbyllen për të paktën një muaj. Eventet e mëdha do të anulohen dhe këshillohet anullimi i udhëtimeve turistike dhe gjithashtu këshillohet puna nga shtëpia. Belgjika po ashtu futet në izolim pothuajse të plot nisur nga sot, duke mbyllur bizneset jo thelbësore dhe duke kufizuar vizitat në familje. Këtë javë në izolim të pjesëm do të futen edhe Portugalia, Greqia dhe Austria, ndërkohë që vazhdojnë të qëndrojnë në masa të shumta kufizuese, Franca, Spanja, Çekia dhe Polonia. Ndërkohë që mbrëmjen e sotme pritet të deklarohen masa të reja kufizuese edhe në Itali. Në masat e reja parashikohet ndalimi i lëvizjeve pas orës 21, mbyllje e bareve dhe restoranteve në zonat e konsideruara të kuqe, mbyllje muzeve dhe lëvizjeve mes rajoneve. Në të njëjtën situatë paraqitet Mbretëria e Bashkuar, ku kryeministri britanik ka deklaruar se vala e dytë e COVID-19 do të jetë dyfish më vdekjeprurëse se e para. Nga entja pritet që të fillojë një mbyllje e pjeshme për 4 javë dhe njerëzit do të sugjerohet të punojnë nga shtëpia. Ndoshta shumë shtete europiane kanë hyrë tashmë në izolim të plot apo të pjeshëm, rastet e reja me COVID-19 vijon të shtohen, duke rritur edhe presionin mbi kapacitetet e spitaleve. Në Francë, në 24 orët e fundit është raportuar për më shumë se 46.000 të infektuar dhe 231 viktima. Dhe si pasoj, autoritetet në disa rajone po rimendojnë të marrin të tjera masa duke reduktuar lëvizjet e persona mbi 70 vjeç. Në Slovaki, thuajse gjysma e popullsisë i është nënshtruar testeve për COVID-19, ndërsa në Spanjë, zgjatja e gjendjes së emergjencës dhe masat e reja kufizuese nuk janë mirë pritur nga shumë qytetarë,
të cilët kanë protestuar duke u përplasur me policinë e duke plaçkitur me 10 dyqane. Numri total i të infektuarve me koronavirus në Europë ka kaluar tashmë 10 milion. Në të gjithë botën ka pretur mbi 46 milion, 1.2 milion të cilëve kanë humbur jetën. Shkon në 83 numri i viktimave nga tërmeti së premtes në qytetin e Izmirit në Turqi, ndërkohë që janë nxjerrë nga rënojat 106 persona. Teksa numri i viktimave në Turqi vijon të rritet prej tërmetit kryesisht në qytetin e Izmir, një mrekulli ka ndodhur së fundmi. Një vajzë 3 vjeçe, Elif Perinçek, e cila prej 65 orësh rezistoi në rënoja e plagosur, është shpëtuar nga autoritetet. Shkon në 83 numri viktime nga tërmeti së premtë në qytetin e Izmirit në Turqi, ndërkohë që janë nxjerrë nga rënohet 106 persona, deklaroi ministri i Mjedisit dhe Planifikimit Urban Murat Kurum. Nga ana tjetër, janë regjistruar të paktën 962 të plagosur, nga të cilët 219 gjendet ende në spital. Toka në Izmir ende nuk gjen qetësi, teksa janë shënuar më shumë se 900 pasgoditje pas tërmetit fillestar të mesditës së premtes. Ndërkohë që janë shkatëruar totalisht 58 ndërtesa, 397 ndërtesa me më pak dëmtime dhe 66 ndërtesa me dëme të moderuara. Ndërkohë që për personat e pastre po krijohet një qytet kontener me kapacitet për 1.000 personash në një sipërfaqe për 26.300 metra katror në Bajrakli. Si pas të dhënave të fundit, janë kryer inspektimet e plota në qerdet e kopshtet, të cilat shumë shpet mund të vazhdojnë nga puna e tyre, ndërsa një mërkullin ndodh pas 65 orve të tmerrit në rënoja. Ekipet e shpëtimit në Turqi kanë mundur të shpëton një vogluse 3-vjeçare, Elif Perinçek. Ajo nxorë nga rënohet me duatrokitje dhe më pas u dërgua me ambulancë drejt spitalit. Vogulushja Elif është personi 106 që shpëtohet e plagosur nga rënohet. Kreu i agjencisë turke për menaxhimin e katastrofave dhe emergjenceve AFAD, Mehmet Gulugu, me një postim nga llogaria në Twitter shkroi: "Të falenderojmë Mira Her o Allah, e shpëtuam të gjallë nga apartamenti dhe vogulushën Elif." Gjyshja Elif ka shprehur gëzimin e saj duke thënë: "Jam shumë e lumtur. Allahu ju shpërbleft. U bashkua me Elifin. Gjithashtu me të do të bashkohen edhe nana dhe vëllezrit." Një imazh i Elif Perinçek që kap gishtin e madh të zjarfiksit, e cila e nxorri atë nga rënohet, u bën një simbol i shpresës pas tërmetit shkatërrues. Elif më mbajti në gishtin e madh, i pastrova fytyrën. Ajo nuk më lëshoi gishtin e madh derisa arritëm në infermerinë. Ai fëmijë meriton të jetojë deri në fund, tha zjarfiksi i komunës të Stambollit, Muamer Çelik, i cili gjeti voglushen. Çelik ishte folur me baban e fëmijës një ditë para shpëtimit të saj, i cili tha se ai ishte i përgatitur për gjithçka, pas më shumë se 48 orësh robërie të Elif në ndërtesën e shembur. Fushata presidenciale në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Trump dhe Biden janë në përpjekjet e fundit për të bindur votuesit amerikan tani kur vetëm pak orë na ndajnë nga dita finale. Menaxhimi i situatës nga COVID-19 dhe manipulimi i zgjedhjeve ishte fokusi i qendrorit të bimeve. Sondazhet e nxjerrin fitues Biden me një ndryshim prej 8%. Kur ka ngelur vetëm pak orë nga mbajtja e votimeve për presidentin të SBA-s, të dy kandidatët, presidenti Donald Trump dhe rivali i tij demokrat Joe Biden, po përpiqen të bindin votuesit e fundit, duke përdorur argumentet e tyre më të forta gjatë fushatës. Numri i madh i votuesve që kanë ushtruar të drejtën e votës deri tani mbi 92 milion të bën të se ka një investim të madh për garën në një vend thellësisht të ndarë. Sondazhet e opinionit publik e kanë nxjerrë gjithmonë kandidatin demokrat para, por presidenti ka një avantazh të disa shtete që potencialisht i japin Trumpit 270 votat e nevojshme për të fituar kolegjin zgjedhor, i cili e përcakton fituesin. Biden bëri dy paraqitje të diela në Pennsylvania, një shtet që Trump mezi e ka fituar në vitin 2016, por që sipas sondazheve tani udhëhiqet nga Biden, ku theksoi edhe një herë se platforma e tij është e dhura. Dhe po ne zgjedhin të vërtetën mbi gënjeshtrën, gënjeshtrat që ai përsërit. Është koha të ngrihemi, është koha të rimarrim demokracinë tonë, ne mund t'ia dalim. Ne jemi më të mirë se sa kemi qenë. Mund të bëjmë më të mirën. Këto janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, tha Biden. Në Filadelfa, Biden apeloi se komuniteti afro-amerikan dhe kërkoi nga secili që nuk ka votuar ende të paraqitet në ditën e zgjedhjeve dhe nuk humbi mundësinë të akuzojë sërish Trump për përgjigjen thojse kriminale sipas tij ndaj krizës së shkaktuar nga COVID-19. Kreu shtëpisë së bazë zhvilloi fushat në Iowa, Michigan, Karolinën e Veriut për të vijuar më pas në Georgia dhe Florida.
të gjitha shtetet ku garat duket shumë e ngushtë. Qytetar krenar, si ju ndihmuan në ndërtimin e këtij vendi dhe së bashku do rikthehen? Ne po ju kthejmë pushtetin juve, qytetarëve amerikan. Me ndihmën, për kushtimin dhe nxitjen tuaj, ne do të vazhdojmë të punojmë, do të vazhdojmë të fitojmë, të fitojmë, të fitojmë, u shpreh presidenti amerikan Donald Trump. Ku ai premtoi një ringjallje ekonomike dhe shpërndarjen e afërt të një vaksine për të luftuar pandeminë, Trump dhe njëherë vuri në dyshim integritetin e zgjedhjeve, duke thënë se një numërim i votave të cilët mund të vonojnë do të rrëzbardhen e rezultatit për të mund të ishte e tmerrshme. Trump ka akuzuar vazhdimisht që votat me post janë të mundshme për të manipuluar, ndërkohë që demokratët e kanë shtyrë atë. Të nderuar teleshikues, kemi mbërritur kështu në fund të këtij edicioni informativ. Ju falenderoj për vëmendjen tuaj dhe bashkë më takofshim.